nderuar shikues të Star Plus, mirë mbrëmje dhe mirë se ardhët në emisionin tonë të përnatshëm të përjavshëm tonight. Këtë emision të kësaj jave kemi menduar t'ia kushtojmë një pjesë të tij pikërisht një prej emrave më të mëdhenj të letërsisë, sidomos të gjysmës së parë të shekullit 20 të letërsisë shqiptare, por jo vetëm. Gjergj Fishtës në këtë përvjetor të 148. Dhe unë kam nderin të kem në studio botuesin, publicistin dhe gazetarin Franu Kulli. Zoti Kulli, më mbrëma dhe mirë se erdhët në tonight. Më mbrëma, mirë se u gjeta. Pa dyshim që jeni ndër të paret, që keni bërë botimin e Fishtës, jeni ndër ato që mund të them, keni kontribuar jo vetëm me shkrime, por edhe keni punuar për rikthimin e veprës ti pas, po themi, pas asaj errësire që pati gjatë periudhës së komunizmit. Dhe ajo çfarë më ka bërë përshtypje se pikërisht në këtë përvjetor ka qenë një ndër organizimet në pikpamjen time personale të paktën është në organizimet më të mira për kujtimore. Faleminderit, po, edhe unë do ta thoja me plot gojën që vërtet ishte një prej përkujtimeve disi të veçanta të paktën ajo që u bën Lezhë, në veçantë në sensin që ne si vjet përzjodhëm ta përkujtojmë në plan të themi momentesh të veçanta, sepse vazhdimisht është përkujtuar në një mënyrë pak si opshe të themi, pra jemi mlel, është fol për Fishtën, është fol për veprën, është shpreh ankesa se nuk po lexohet, nuk po shkon tek lexuesi etj etj. Si vjet aty që zgjedh një moment që lidheshe me fjalimin i cili mahet në emër të delegacionit kur pjesëmarrësh në konferencën e paqes në 1919-ën kishte 100 vjetorin, ai fjalim është pak të emërtohet kështu, është produkt, themi, krijues, pra letrar, publicistik, politik, diplomatik i Fishtës. Ne në delegacionin e kam ai dikush tjetër, në Zot Bumçi që ishte edhe kryetari i delegacionit në Universitetin Katolik Parisit, por ne duke ju referu këti fjalimit për vjetorit, 100 vjetorit të këti fjalimit si vjet, nështë arsytuam që të startojmë në të ardhmen që në çdo vit ta përkujtojmë me, të themi, një pjesë të dimensionit, ose një pjesë, një detaj të figurë shumë dimensionale të Fishtës. Për shansë pati bëna e njërisi tjetër që për ne gati ishte surprizë, sepse pam si rallë herë tjera dhe një angazhim të, po i thëmë, enteve zyrtare, aty ishe pjesëmarrës në këtë, do me nisën e kryetarit bashkisë të qytetit aty të Lezhës, që nisëm aty që të startojmë disi ndryshe në evokimin e kësaj figure, sepse të gjithë jemi të nërgjeshme të vedishëm që ende Gjergj Fishta nuk ka ardhë në atë podin ose tempullin vërtet ku meriton të jetë të letrave shqipe, të kulturës shqiptare etj etj. Dhe në këtë sens me nismen e tij u impenjuan, themi, ose u vënë në lëvizje dhe organizma të tjera. Aty ishin dy ministra të qeverisë, ishte ministra e kulturës, e cila për mua për surprizë majti një kumt shumë interesant. Një kumë, po se mund, po në fakt e ishte një projekt i Ministrisë Kulturës, për cilin nërklapën parentezën, po them se nuk di se sa mund të... Po në fakt është bërë, për pak të përpjesën më të malë për publikut, para ka qenë një surprizë, sepse nuk ka pas në një dhënë me përpara se po organizohet një projekt i tillë për qoftë për sa i takon shpis apo elementeve tjera që do të, se thënë, do të jepnin atë çfarë i ka munguar gjatë këtyre 30 viteve figurës Fishtës. Eksakt. Pra, ne jemi dëshmitarë në një farë mënyrë të kushdo që ka një kontakt dëshirues ose spiritual me këtë figurë, e ka një atë shqetësimin se Fishta 50 vjet pa letërsinë e lexuame, pa varr me shpinë të urrënu, pa shpinë e lindjes etj. Dhe të gjitha këto si duket, pra, edhe ky lloj presingut i opinionit publik, sidomos i anonqumë në për rjetët sociale, kërësisht, si duket më nëjën, kishte pas një kimin e vetë sa që e kishte ba një farë mënyrët Ministrinë e Kulturës, po thona, ajë digasteri shtetënor që do t'i tokonte direkt të merrej me të shikimin kulturorë dhe vlerët
fundamentale të kulturës shqiptare, Ministri e Kulturës anoncoi aty pra në publik, dhe jo vetëm për publikun e Lezhë, por për marë publikun shqiptar, një projekt i cili konsistonte në ato piknalesat e trashëgimis që lidhen me këtë figurë. Edhe ajo anoncoi pra dhe idet, jo vetëm idet, po edhe projektin që ato kishin, cili sigurisht ishte një projekt i madh, që lidheshe së shpejti do të fillonte sipas këtij projektit restaurimi i shtëpisë ku ai ka banu vitet e para të fëmijisë, gjithashtu stacionet tjera themi të që do të ishin edhe pika të aktiviteteve të ndryshme që lidhen me këtë figurë, me fishtin, do të ishin një ndërhyrje me tjetër tek kuvendi i Troshanit, në një krijesë shumë muzeale, diçka të tillë, piknaleset e tjera, pas të shkullimit në Shkodër, që ka pas aktivitetin më të madh. Pra, ky fakt që ajo anonçoi një program të detajum, të banë me shpresë se spakut, mas spakut, në vëmendjen e organizmave të angazhuara me trashëgimin tonë kulturore, po fishtet duket po zënën. Me sa duket, ajo çfarë thot ju në fjallën e hapjes të ceremonisë, pra që në këtë homash të në duhet a filloj me një mea culpa, realisht pas ka filluar duket? Rastësia që mua mu dha rastit të maja të fjallë të shkurt modeste, kështu cila do t'ishte si një përshëndetje për mirëse ardhje, për ato që ishin pjesëmarrës aty. Por në nërkohë, sigurisht, unë vetëm kështu mund të ti përshnesja ato pjesëmarrës, të cilët shumica ishin miq të poetit, të fishtës, dashamirës shumë të kësaj figure, dhe sigurisht që unë për vete jam i bindur që jo vetëm unë, po secili prej nesh që shmon vlerat, trashëgimin tonë kulturore, trashëgimin tonë të vlerave kombëtare, duhet kërkoj njës, themi, në atë kutin e vetë, në sensin e vetë, në vetëvetin e vetë, për çka ka pas mundësi dhe nuk ka rritë të bëj për këtë figurë. Në këtë kuptim, unë dhe sot dhe kësaj dite kam bindin që të shmoj se duhet të kërkojnë njës, themi, ose të ndjenë që duhet bëjnë më shumë për fishtën, për veprën e fishtës e cila lezohet pak, për duhet kërkojnë njës ose duhet të rivlerësojnë gjykimin e tyre në raport me këtë figurë, edhe ato që e çmojnë dhe konsiderojnë fishtën poetin e lahuz dhe vetëm kaq, kur është të njoftën dhe ditën që Gjergj Fishta është një figurë shumë dimensionale. Gjergj Fishta vërtet është Homeri shqiptar, autori i pasaj poemet epike, e cila gjen vlerësimin bashkësinë vetë të atij kalibrit që domethënë renditet në letërsinë bashkohore, të themi të gjysmës së parë të shekullit të shkuar, por në ndërkohë Fishta është po kaq i madh, të themi edhe si dramaturg, është autori 36 dramave, e melodramave të botuara dhe të përshtatura. E përpasoi është në themelusit e teatrit profesionist, mirëfilli profesionist në Shkodër në ato kuvendet, në kuvendet franciskanëve atje. Fishta është satirik i dimensioneve shumë të mëdha. Këtë nuk është fjalë se thot një lexues pasionant, ku un po fus veten ose shumë të tjerë, por është i vlerësuar si i till prej figurave të edhe kolegëve letrar më të shuar të kohës. Për shembull Mjeda thotë që un thotë nuk e kam të varfër ose e kam të pasur thotë atë bagazhin tim në raport me satiren botnore, thotë, por Fishta është i një dimensioni tillë. Po kështu shprehet Fajkunica, që janë personazhe të epërme të kulturës shqiptare të asaj periudhe. Por në ndërkohë vlerësime të tilla për satirën vijnë edhe nga kolegë të tjerë albanologë të shquar të Evropës të asaj kohe. Po kështu Fishta mandaj ka një publicistik të jashtëzakonshme. Janë spakut minimum 200 faqe sot të botuara ku e përmledhur, ajo gjithë ajo çfarë ka lënë shkruar në këtë lëndë, themi në fushën e publicistikës, të cilat sigurisht fillojnë herët që me atë bashkëpunimin me Albaninë e Fajkunicës në Bruksel, por ama
vjojë në sukseshën pastaj me dy organet të cilët i themelën ai, Posta e Shqipërisë, 1916-ën, dhe Ylli i Drisë që dihet tashmë është pranuar që është organi i shtypit ndër më të shjurit, jo vetëm të kulturës shqiptare. Sidomos ka qenë mund ta quajmë një prej revistave ashtu siç e ka pasur vatër e kulturës edhe e dijes pikërisht për gjysmën e parë të shekullit 20 mund të jetë pasuria albanologjike e jone. Absolutisht. Edhe kjo është një vlerësim, kjo që thoni ju është një vërtet një vlerësim i konsoliduar, themi. I tjerëve, jo. Sigurisht, pra nuk është thjesht çështje simpative tona për të. Ej, ka lënë këtë dimension. Në këtë kuptim është edhe ai theksi që unë vëm për një mea culpa. Do të thonë ai theksi që unë e shtroj përpara miqve ton, miqve të poetit në atë moment për një qëndrim të themi të ri që ne duhet të mëjmë për këtë figurë, sepse duhet të kujtojmë edhe këtë moment, dhe më thënë, të rikujtojmë, sepse kjo është thane për si disa herë, nështë ashtë i vetmi nër shkrimtarët e këti dimensioni, poet kombëtar, i çmuar i vlerësuar si tillë, kandidat për çmimin Nobel, pra, me një vlerësim superlativ, kështu dhe pati fatin e keq që për rrethana të cilat nuk ka arsye të shitë komentojmë me të gjysë shekullit në harresë. Megjithatë, ai më një herë sapo u hap, si më thanë, mundësia, liria që të vinte në kujtesën tonë kombëtare, ai është kthyer gjithashtu fuqishëm, pavarësisht pra sepse gjithmonë metet i hapur probleme ose çështje se mirë fishtën e duam, fishtën e çmojmë, po duhet ta lexojmë sepse kur ta lexojmë atëherë do të krijojmë ne vetë një raport shumë original me vlerat që përçon vepra e tij. Po, edhe ne titullin e emisionit të zotit Kulle kemi vendosur fishta sapo i qëndron kohës vepra e tij. Vepra e tij i ka problemin me kohën apo ka problemin siç shkruan te dikush pikërisht në promocionin që kemi hedhur për emisionin ton për shkak të cekësisë në leximin e veprës së tij. Unë mendoj se është kjo e dyta. Dhe jo vetëm në bakam bindje të paluajtshme se është pikërisht kjo e dyta që të themi që don disi. Sepse pranohet a priori edhe prej gjeneratës së re, edhe prej brezave të ri që nuk e kanë pas kontaktin e hershëm me fishtën, duke na përfshirë edhe ne këtu, por ama nëse pranohet si i tillë, sepse vjen si reminiscencë e opinioneve të së shkurës që tashmë neve jemi të njohur me të, për dimensionin e kësaj figure, sot problemi është që ne duhet të lexojmë më shumë. Do të duhet të lexojmë më shumë dhe duhet të lexojmë shumë shtresa. Te botimi jo, nëse do të ndej është, i cili është një botim i plot, integral, ka dhe një përkujdesi të tillë që unë kam çmuar vazhdimisht dhe domethënë kam qenë i vetëdijshëm kur e kena sipërmarr këtë botim. Ai botimi jonë është i përgatitur me një redaksi specialistësh, studius të letërsisë edhe të gjuhës dhe është i pajisur me një aparat filologjik ju do ta shtjelloni më mirë se sa unë këtë. Çka duhet të thënë që e theksoj këtë, më thanë këtë që unë besoj se mjafton që lexuesi edhe në mënyrë modeste ta ketë nëpër duar cilën do prej veprave, të cilës do gjini, të cilës do zhanër, ky aparati filologjik, po i themu nëse, kjo pajisja me shënime, erëzën këshu, erëzën për tokë, vërtet, atë opinionin e përhapun, nështë ajo dhe kretë me dasha mirësi që po, fishta është i pakuptushëm. Fishta është i pakuptushëm, sepse është shkru në gegnistin e vjetër e tjere tjere. Nuk është asë pak kështu, sepse po të duash, atë vlerë që ka lana letrare me ato mungesa që i njenë, sepse gjuha e dim që është një organizmi gjallë që evolon, etjere, etjere, dhe sigurisht që është e nevojshme pajisja me këto spjegime, shënime, unë besoj se kjo e letëson jashtëzakonisht letëzimin dhe nuk ka dhenë ajo opinioni që nërën si justifikim, se jo po, nuk kuptohet, nuk është unë po përmendi një detaj të vogël, se nuk zgjatem. Atë ditë në këto përkujtimin, domethënë në të gjitha aktivitetet përkujtuese të asaj ditës aty, interesante ishte që ai klubi letrar i qytetit, klubi i letrave, që marrën emrin e Nozjetës, një poet mirë të bashkohësisë tonë,
kishte ftuar një grup nga gjimnazi I Përmetit. Po, dhe ato përmetarë shumë interesante, ato grupi I nxënësve me mësuesin e tyre, ato recituan poezi të fishë. Pra nuk është kështu, mjafton një lloj dedikimit ose dëshirën për të hyrë leximit të veprës fishë dhe pastaj unë besoj se te I kalohet për cilin do. Duke mashkas edhe nga një mesazh I një shikuesi që thotë edhe në rrjetet sociale, sidomos satira e tij është shumë e postuar, pra në kuptimin përdoret për shumë statuse pjesë të fishtes qoftë, sidomos përse e takon satirës, pjesë nga, kujtoj nga Gomari Babatasit, apo publicistika e tij ku dallohet ironia me kryesisht me politikanët e asaj periudhe, po siç duket situata nuk ka ndryshuar. A tregon që kemi pasur pikërisht një njerëz të tillë, pra që pavarësisht se po kalon një shekull nga vepra e tij dhe ende vlerat e tij janë po aq gjallë, aq të forta mesazhet e tij. A unë besoj se pikërisht kjo që thoni ju është shkaku I kësaj mjetese të gjatë. Po e quaj mjetese sepse gjithmonë është I trisht ai 50 vjeç I në limit. Ta shputesh një autor, ta shputesh veprën e një autori për gjysmë shekulli nga lexuesi I tij, sigurisht është gjatë trishtueshme, por fakti ky që ju po e theksoni me shumë të drejtë arsye që edhe sot e kësaj dite mesazhet e veprave të tij ju po përmend një gomarin e Babatasit e satire, ose të anëzëve të Parnasit, ose nga publicistika, ide që elaborohen në dhe që I takojnë viteve 20-30 në Shqipëri, duket se, jo vetëm janë aktuale, po duket si kur t'jenë shkru për të djeshmen, jo të djeshmen, po për të sot me në sot, me t'jenë shkru për sot, ka që aktuale janë, sigurisht, edhe kjo unë besoj se specialistët, studiusit e letërsis, ja dedikojnë vetëm e vetëm kualitetit të jashtë zakonshëm letrarë, cilësis që ka letërsia e ti, cilësis që ka satira fishë, cilësis që ka publicistika e ti, se nëryshe, sigurisht, një letërsi jo kualitative, unë nuk besoj se, si mas shemëve që në njohim e kemi, ka jetuar gjatë, ashtë më tepër ku ka pas nërprerje të tila, ka që gjata. Është një arsye më shumë për të na bame besu se fishta ka qenë një kolos prej zvërtetit, dhe jo për pse është thënë kështu, se pse po thuhet kështu. Me gjitha duke qëndruar në këtë opinion që sa po latë zëti Kulli, mendoni që, ose qëfar mendimit keni në lidhje me atë opinionin se fishta mbeti I tili man nga që e sulmuan gjatë periudhës diktaturës? Pra, si që ka thënë, në fakt është një shprej e Kadare S që për të justifikuar sulmin tek antologjia popullit tim në vargje ndaj figurës e fishtës, e justifikon që më mirë ta sulmoja se sa ta lije në heshtje. Mund duket se kjo është një, e kam çmu vazhdimisht si një artific, po them kështu, sepse, dëgjoj, janë shumë vite harreset dhe të themit, mos ishte një metal I çmuar, sa do t'ja shkunë që plunin, prapë se prapë do të metë një mineral I rëndomë të kështu. Por si duket edhe pa diskutim ka qenë ajo lanë letrare, aq e fuqishme, aq produkti një talentit në formatin e gjenjot që e bën të tjetoj ka gjatë. E do tjetoj, sepse është kualiteti letrarë. Nuk besoj të kjo. Sigurisht, në Kadares, në është ashtu jashtë dashtë në atë kohë. Po jo, në kuptimin, po duke të I kalu si person konkret, pa në kuptimin më të e përdo të fartimi të opinion, e mendësis, e kjartë. Unë, sot, një miku im bile nese, mase do të kemi një shkrim për këtë, dhe më thanë, nuk kam et akuzë pa ju mvesh, jo vetëm në atë periudën e shkuar, po kam et si reminiscencë prapë se prapë ajo mosdashje afeksume. Edhe, bje fjalla, herë mas heret, sa kryot një mikroklim kështu, ngrenë kry ato akuzat sa të vjetra, a që dhe të pashtu, jo bashkëpunimi me fashizmin, jo kolaboracionist, ajo akuza më fundit, që ishte krejtësisht po kështu absurde, ishte një akuzë, hedhën kështu në shtypit, të që s'po karënë si me përmenë
këtu se kush ishte autori etj, se gati edhe anonim që autori, një akuzë të tipit që fishta ishte edhe racist, sepse ai nuk I sjell ndonjë gjë, prandaj nuk e fitoi çmimin Nobel, sikurse Kadareja nuk po fiton sepse nuk I kanë sjell mesazhe, pra I vinte në një balans kështu në një mënyrë deus ex machina, do të thonë mekanikisht, pa asnjë lloj logjike, vetëm për me dal, për me artë fakti që prit se fishta nuk mjafton që duhet të ishte kolaboracionist, duhet të ishte profashist, duhet të ishte reaksionar, duhet të ishte GAE, në të nëksi, po duhet të bajmë paksa edhe racist. Një absurd që nuk në ka një arral argumentesh të cilët mund cilën, po nuk besoj që është dhani këtu që nuk mund t'ja hedhësh atë akuzë kështu, ose është një akuzë në erë pas një lloj logjike. Por, të gjitha këto unë them që janë një pjesë, një farë mënyrë e rrezikshme në sensin sepse me vetdashje helmojnë, sigurisht, janë reminiscenca të kohës kaluam, sistemit kaluam, të njerëzve që kanë met akoma ende matë njësin e vjetër se poeti reaksionar duhet jetë reaksionar, shkrimtari, tradhtar, etj. Duhet jetë ai pse po na ngatroni me të. Dhe këtë nuk e bajnë njerëz do si, unë përmenda një autor me cilin, thëmë, nesë do të kemë nështë një replikë, sepse nuk mund të adëroja fenomenin, një personin, po bje fjale kur në radhen e këtyn e ju përmendë shkrimtarin më të madh ditëve të sot me Ismail Kadareni, cili është e vërtetë që nuk po shtojmë kurrë, po bie fjala studiues letërsie dhe pedagog të gjysmë shekullore si Nashër Gaçi për shembull, sa koma përpara un kam pas rastin më edhe me bani një përgjigje modeste kështu ngulmonte nis prej faktor prej fakteve krejtësisht të rëndomta prej pohimeve të një kapterit të ushtrisë italiane se pritë se fishta kishte bashkëpunim me fashizmin edhe për këtë fakt, një fakt I rëndomt. Pra, ka një ngulmim të tillë që duan ta lënë prapë kështu me të pashkundur prej pluhunit. Nuk e di. Është një dëshirë për të qenë objektiv, pra në kuptimin, pra ajo çfarë na intereson është e vërteta historike, në thonjza, pra duke e zbuluar, edhe pse është një njeri me vepër të tillë. Kam parasysh, duke ecur në linjën e mendimit tuaj, më kujtohet pikërisht një javë më përpara në televizionin publik një emision që drejtohet nga historiani po quaj sepse natyral është Pascal Milo, që titulli I emisionit është Në anën e duhur të historisë, e pikërisht ishte për në kuptimin e kolaboracionistëve, e ku përmendesh Ernest Koliqi, pra fishta në mënyrë pak më tërthort, por që rënditeshin ose viheshin tek pjesa po e quaj matan, pra tek pjesa e kundërshtarit. Pra jo në anën e duhur të historisë. Edhe unë kam ndjek atë emision atë natë, sinqerisht po them që u trishtova, domethënë me shumë mundim e noqja deri në fund, edhe një lloj pasioni deri në egërsi I dy studiuzëve që kanë një format dy studiuzëve historian I Pascal Milos dhe I Plum Gjufit që funja ka një karrierë studimore shumë vjeçare, 40 vjeçare, ndoshta diçka më shumë. Po edhe mimika aty ne ishte pak e egërsuar te masave të kësaj, domethënë pasioni dominonte si mos me çdo logjik atje. Sepse ato kjo kategori studiusish si mas mejet, si mas mëndimi tim modest, nuk janë qliru sa do pak prej mveshës ideologjike të historisë. Sigurisht, ato dhe nuk janë vetëm ato. Po problemi është sepse ato janë në I farë mënyrët prekursorët, janë ato që paraprin të themi ecurin e punëve në këto fusha. Janë personazhe të tillë që kanë peshë në opinionin publik dhe të ndërtosh një emision të tillë ku vetë drejton, vetë mbron gjitha tezat tuaja etj. Në televizionin publik shqiptar, absolutisht unë jap të drejtën vetes si shikues, si taksapagues për atë median
ton publik e tjere tjere që nuk është e drejtë, nuk është arsyeshme kështu. Në anën e duhur të historisë, të shi anën e duhur, nuk është e një anëshme, nuk mund tjetë e tjilë. Në kështu të një anëshme e kishim, gjithat periudën e shku me 50 vjetë e kusur, mirë po kanë kalu dhe 30 tjere të shi. Dhe mirisht shofim që endë nuk janë vu disa pikat domosdoshme mi i, në kuptimin që debati prapë se prapë silët e pështilët në atë baltovinën kështu, gjithmonë anën dhe më thënë trej që shkumja, dhe kjo është në thënë drejtën shqetsu, se shpresojmë që me kalimin e viteve të kosit, pa tjetër, sidomos them, sepse mendoj që ta kemi edhe në vijim, edhe si tem të diskutimi tonë, por të pakten, jo vetëm thjeshtë si, po e themi si element lokal, pra duke qenë se i takojmë ati areali geografik ku fishta ka shkruar, vepruar, apo si për shkak të përkartësisë tonë gjusore, sepse ka shkruar në gegnishtën që ne flasim. Por të ndiqet një model i tillë, pra për kur gjikohet për Kadaren, pavarësisht se ne shijojmë edhe ashtu ajo pak më parë e vlerësu thatë shkrimtari pa diskutim më i mirë shqiptar i aktual. I gjallë. Edhe të thuash që duhet shkputur pra pjesa ideologjike e veprave të tij, pra të merret vetëm vepra artistike e tij për të vlerësuar sepse aty qëndron me të vërtet mallështia e tij. Dhe ndërkohë në një periudhë tillë aq të trazuar për fatet të gjithë shqiptarëve që ka jetuar fishta, pra në gjysmën e parë të shekullit 20, edhe kur ka shkruar dhe kërkohet që ti mvishet çdo element asaj kohe, vetëm pse ka jetuar në këtë territor, në fakt për ne, po them veriorët është pak nuk na shijon shumë. Unë mendoj se as pak nuk na shijon, përkundrazi unë shmoj si një padrejsi shumë shumë të madhe që është në arsyetim, lënë më pastaj kur edhe aplikohet si etill. Unë kam nalu shpesh herë në ato leximet e mija modeste dhe në ato shkrimi sa kam publiku. Nuk ka qenë kështu bashkosia t'yne. Janë shumë emocionu se mardhanjet që kanë personajet e shumë letrare, kulturore, të kosë në jugun e Shqipëris me Fishten, me Kuliqin, me autort me Arshipipen, me autort e këti arealit tonë. Dhe më thënë, mjaftën vetëm letrë këmbimet e pakta që kanë me të sot, dëshmit e pakta që janë dëshmit dokumentume të konsideratat të tjilë të tipit që i jep Fajkunica. Fajkunica ishte ajë Fajkunica që njëve di personës si matarë, shumë nuk lëshot e kolaj, pa do ganë konsiderata. Shme te për mjeshtër i kritikës, me parë kritikonte se sa... Bravo, do më thanë, kur Fajkunica flet me superlativ për letërsin e ti, Fajkunica fishta ka një kuriozitet një oftën në jetë shkrimin e në veprën e ti që poezinë e pare botën në Albaninë e Fajkunicës në Bruxelles. Pra, ai shfaq një konsiderat sa që pa diskutim me bjen poetin kombëtar, shkrimtarin më të madh që ne kemi etj. Unë nuk po duam me hinë tashti që në ato krahasime që ai bën me një poet tjetër të madh, poet kombëtar të jugut të Shqipërisë, vetë Kunica, Fej Bejkunica i Kunicës, ose e Qenë Qabej, një studius, mrekullushëm i letërsisë, Shqipe, një koncentrat të jashtë zakonshëm, Lazgush Shporadeci, aji liriku që aji nuk lëshote konsiderata pa doganë kështu, për vetë portretin e ti, si kryuse, si poet lirik. Dhe gjithë këto, jo vetëm e të shmojnë fishtën, por e vend për mi vete në kuptimin e pozicës letrare ati stadit ku fishtë a kishtë mërinë. Nërsa sot, në mënyrë paradoksale dhe më duket se këtu bashkohet edhe gjithmonë fakti që veprën e fishtë të shtinë nuk e njofi, nuk e lexojnë. Dhe kanë me të reminiscenca të dyne konsideratave të regjimit shkum që përdoren sot të dikush për nostalgji, të një brezi, po thona, i vjetër të shti, të një pjesë tjetër, po kështu është thjesht indoktrinimi që vjen edhe kësi reminiscencë, por nuk është se... Më shtëllu në njeni dhe ka lezu veprën dhe sigurisht
si për çdo vepër mund të mos ketë dakordësitë veta, mund të ketë parapëlqime të tjera, kjo është më së arsyeshme, po jo akuza kështu në hava siç në lëngji. Në të drejtën e kryeshit të tij. Po tjetër, siç na shkruan edhe e falenderoj shikuesit tanë të cilët po na ndjekin edhe kjo shit edhe prej mesazheve të tyre. Dhe ma dje ka për i tyre që evidentojnë që shtëpia Katares është ndërtuar disa herë e fishtës, si në thamë dihet tashmë është në prakë shkatërimit, apo tashmë ju bërë në këthyrë muzeu dhe shtëpia në Tiranë. Dhe një prej shikuesve thot, pikërisht ky diferencim, është se fishta sot shijohet me pak, pra ka një lexuese, pra një lexuese shmëri më të pak se Katareja, apo, si thamë, kemi një lloj po quajmë diskriminim krahinor. Edhe përkatësi fetare. Megjithatë, na ka paraprirë një lloj mënyre edhe në shtegun e diskutimit ton. Unë besoj se janë nga pak të gjitha ato. Sigurisht unë mulmoj që vepra është mosnjohja veprës është shkaku i parë, por po kaq i rëndësishëm në këtë lloj qëndrimit të diferencuar padyshim është edhe konsiderata e vjetër që vjen thashë si reminiscence sepse përdorim shpesh herë këtë koncept tek ashtu. Sigurisht ato stacionet që unisolla si që përmendi Ministria e Kulturës, ajo i lexoi si projekt të Ministrisë së Kulturës, sigurisht që stacionet po i them unë stacionet kështu, pra ku mund të gjejmë trashëgiminë kulturore që lidhen me këtë figurë me gjershfishtën, janë të disa fishta në krasim me njerën shpi apo dy shpi të Katares, pra shpi një Shurkas dhe një shpi tjetër në Tiranë, që është një palat ku ka banuar. Që është unë shmëj që një punë mjaftë mirë që është ba. Po tjetër. Po kjo s'do të thotë që me ulan, me u rënu, ajo shpi ku e ka kalu disa vitet fëminis, mas me e fut në orbitën e trashëgimis kulturore, po thona, në sensin që bifjala mund të nërtoheshin një dhomë muze në kuvendin e Trushanit, ku ai ka kalu atë pjesën e mësimeve të para. Në Lezhë është një kuvend të cilin ai ka skicuar, është një dimension tjetër, ka, do të thënë, ai ka pas edhe dhomtin e arkitektit. Është fakt i njohur ajo, edhe atje mund të kishte një dhomë muze, po thona në sensin jo sepse bëjnë dy fretën atë, nuk është gjithfisht është shumë më i madh. Ai sigurisht ka qenë ky klerik franciskan për shumë kohë ka qenë disa mandate të themi ka qenë edhe provinciali, pra i pari i franciskanëve siç ishte rregulli, por gjithfishta është një dimension shumë më madh në trashëgimin kulturore kombëtare shqiptare në këtë kuptim. Pra janë të gjitha këto pika të cilat mund të ktheheshin si një peligrinazh për figurën e tij, për kulturën shqiptare, për trashëgiminë tonë kulturore. Mandej është një fakt shumë interesant që edhe në raport me patriotë tjerë shqiptar, se nuk është vetëm fishta, sigurisht ka edhe Shqipërinë e kanë bërë një rradhë njerëzish që ne ju jemi borxh ne dhe brezat që do të vinë, sepse sot mund të mos kishte Shqipëri fare, po të mos ishte kontributi këtyne, sigurisht që edhe për secilin prej tyre ka vend për të ndaluar tek ajo çfarë ato i kanë dhuruar, nuk po bëjnë numeracionin e tyre, sepse janë të njoftur në historinë e kulturës shqiptare. Por fishta ka edhe një veçori, sepse ka qenë ndoshta në të paktit mos i vetmi që të gjithë figurën e vet themi në këtë dimension që ka, ai ka formuar brenda Shqipërisë. Fishta ka ndaj gjithsej dikun vetëm 2 vjet e gjysë jashtë Shqipërisë. Në rrethana të caktuar mes revolucionit 24, mes trazimeve qeshore që thotë ai ka një analizë një esej shumë gjatë për atë, i ndodhun prej këtyre rrethanave, pra edhe me këshillën e shumë palëve të miqve, diplomatëve etj etj, dhe gjithë pjesën tjetër të jetës. Dhe jo të jetës fizike vetëm, po të jetës kaqaktive, domethënë në çështjen kombëtare, përpos letërsisë, kanë interes letrare, i ka kaluar këtu në Shqipëri. Se sigurisht për Shqipërinë kanë punuar edhe njerëz të tjerë të shjuar në mërgat. Mirë, por ashtu siç shkruani ju në një opinion tuaj që pikërisht gjithë thonë se Zallamahit edhe hallet absolutisht
Po, veta po, i kaloi. Zavallë krejt, që i thotin në atë gegnishtën tonë, kështu. E kaloi, thotë, zavallë krejt. E kaloi në këtë rrugë, po, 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 ju shmangë. Ju duke kundruar dhe duke dhe në mendime për jashtë. Bravo, ju po ma aftiloni të mangë të qadeshtë në thanë, pra këtu e kisha fjaren që në këtë kuptim, është edhe një arsye më shumë, që jo atë shpinë që fundja nuk është se sjellë në i vlerë arkitekturore, është një shpi katunit në zadrim, kështu e brëndohën të zakonçme. Pra nuk është se po sjellët për vlerat arkitekturore, por e meritojnë për faktin që aty ka jetu do vitet fëminis poeti, nga moshe 3 vjeç deri në 6 vjeç. Vëni tjetër, 2 km më anaj, ku mund të ishte një prist italian, Dom Antonio Sharra, një misionar shumë i mirë italian që nështë e 100 vjetë qërkullon në avjen në Shqipëri një misionari huaj, a i ka lanë paktin një memorial modest si shenjë aty. Po bje fjallë është gjaja ma pak që mund të bante që në vend të ti memorialit të banshe një memorial mirë filli me një koncept arkitekturor, me një konkurs idesh skulptorsh pëse jo, dhe të banshe një diçka që vërtet do t'ishte pik peligrinajit shumë dinjitoze. Dhe kjo ende nuk është bërë. Unë po du me shpresu se në i gjama prej aty në zotime dhe zojës ministre, mund të kena, nuk e di. Sepse të ke huazuar fjallin tuaj si stacione, pa dyshim që nuk janë thjesht stacionet për kujtimit fishtës, por janë stacionet të kulturës dhe identitetit tonë. Bëse se është kështu, kjo është rëndësishme, nuk është thjesht të personi fishta. Me gjithat, ne do të dohem të ndaleshim, sepse ju nuk keni prej kur vetëm fishtën zoti Kulli, por edhe atë që mund të i quim martiret e periudës kërësisht që për fej dhe pra dhe e por dhe sidomos në fushën e kulturës dhe si që përmën pak mërë parat identitetit, dhanën një kontribut të jashtëzakonshëm dhe paguan me jetën e tyre. Por për para se të ju a japë fjallën, dhe të bëjmë një ndërprerje të shkurtër publicitare dhe do rikthehemi sërish në studio. Shoqëria tregtare Star Plus SHPK me eksperiencë të suksesshme 15 vjeçare në fushën e ndërtimit dhe hotelerisë. Ka filluar ndërtimin e një pallati sa bashkëkohor, aq edhe komod 6-4 me një arkitekturë më moderne në të gjithë zonën, të pozicionuar në rrugën e Kunës Shëngjin në vijën e parë, 20 metër distancë nga deti dhe 5 minuta në këmbë nga pedonalja. Përshitja apartamente me si përfaqe funksionale 1+1, 2+1 dhe 3+1, si dhe vende parkimi për makina me si përfaqe të ndryshme. Çmimet janë të arsyeshme. Përveç ashensorit, furnizimit me ujë dhe energji elektrike për 24 orë, ofron edhe ambiente, çlodhse dhe të gjelbruara. Pallati ka një fasad xhami të një cilësie bashkëkohore që lejon jo vetëm të shijosh pamjen e detit, por është përshtatshme për çdo stin. Gjithashtu ajo që e bën të veçantë këtë pallat janë materialet, të cilat sillen nga Italia, ku cilësia bën diferencën. Objekti është i pajisur me leje ndërtimi numër 65 datë 8 mars 2019 me të gjithë dokumentet e duhura ligjore, duke ju garantuar juve për investimin. Shitjet kanë filluar. Ju mirëpresim në zyrat tona që ndodhen pranë objektit ku po ndërtohet, si dhe në Shkodër, pranë pallatit Fushaj, tek Dollari, kati i dytë. Numër kontakti 069 25 56 662 dhe 068 60 79 010. Nëse dëshiron malet i përqafosh dhe maja të pasqyrohen të ty. Nëse jeona e maleve është melodi për ty dhe shekujt i përkujton si çaste. Nëse je zemërfort dhe guximtar, atëherë duhet të dish se ekziston vetëm Bira Nikshiq. Bira Nikshiq, majat janë në natyrën tonë.
Jemi rikthyer sërish në studio pas kësaj ndërprerje publicitare ku i ftuar i këtij emisioni është zoti Frano Kulli. Zoti Kulli, sapo mbaruam pjesën e parë të këtij emisioni për fishtën dhe ajo çfarë tham pikërisht në fund është fishta është njëri se nga ajo aralli gjatë e atyne që sot i quajmë martir, por që kanë kontribuar dukshëm si në evidentimin ose mbrojtjen e identitetit kombëtar, kulturor, por edhe kanë hedhë bazat e dijes shqiptare në qofse. Dhe ajo çfarë me çfarë është janë paguar, ka qenë padyshim vrasja, burgimi, edhe luftimi edhe nga ana kulturore. Po, unë mendoj se regjimi i shkuar, regjimi komunist, sa po u instalu si duket e vuni në ato objekcionet e veta, në radhë parë ta sfidoj këtë kulturë që ekziston të këtu, kryesisht në realin e veriut, në Shkodër, me që janë në Shkodër kryesisht. Strategia dhe synimi, besoj unë, edhe këtë e kam kështu bindje, dhe më thanë që ishte i lidhur me faktin sepse ishte jo e kollajshme të instalohej një regjim dhunit, një regjim sunimit me njështë të ditu në përkam, po të samë këshu në popullore. Dhe synimi parë që pikrisht të ky kontingent njërzish. Faktet pas të janë që ajo ofensiva e parë kundër veriut ishte pikrisht të këto njërzë. Personi i parë që pushkatohet në 45-ën nga kleri katolik, sepse ky u kthye në synim jo për shkakun thjesht të besimit, po më shumë se sa kaq për pjesën e dijeve kulturore, për atë forcën civile që këto kishin mujt me sjell në forcën qytetare që këto kishin mujt me sjell në opinionin publik të Shqipërisë sa i kohë. Dhe në këtë kuptim i pushkatumi i parë është një prist poet, Domna Rizadeja, në 45, në dhjetor të 45, pastaj vijon më rrall me njerëz të këtij formatit, pra që nuk janë thjesht klerik të dy besimeve, edhe kryesisht katolik, por edhe të besimit tjetër, por u ba shumë kujdes për regjimit që të eliminoshin rradh par ato që ishin kapacitete intelektuale, që kishin lanë punë dhe veprat mëdhaja. Bje fjala, së dhe kësaj ditë, dhe përveç kësaj, pra, ato e paguan këte haraç për kontributet e jashtë zakonshme që i dhanë vendit dhe kombit, shqiptare e paguan me jetën e tyre, dhe më shumë se sa kaq me ato të shamet 50 vjeçare në shpinë, po dhe sot e kësaj dite, prapë se prapë nuk i pastrohet ky lloj plunit. Akoma sot, ende sot, Anton Harapi, për faktin që ai në ato rrethana cilit i shpjegon mrekullisht vetë, pranoj të ishte njëri nga antarë të regjencës në Shqipërinë e asaj periudhe, në kohët luftës, sot e kësaj dite nuk pastrohet prej akuzës bashkëpunëtorit fashizmit e tjere tjere. Po kështu janë personajët tjere të pa numërta që e tha me paguan shumë shtrenjët me jetin e tyne, përkushtimin e dedikimin e tyne, vetëm për shkakun sepse ishin njërës ditë, vetëm për shkakun sepse ishin pa përpullshëm me regjimin e ri që po vinte, i cili, si që pam, si që vërtetoj historia që një regjim që si gjithë diktatore, një regjim diktatorial në është special, specifik në Evropë, dhe për të pastruar rrugën, për të instaluar vetë, si duket u deshtë me banë këte që bani për parë. Me gjithë se ju i latë përgjigje tani, por në respektat shikuesit që thotë, pikrisht, se thanë, këto usëlmuan, sepse nuk ishin thjesht vetëm etrit pra në kuptimin fetar, por edhe etrit e shqiptarizmës, dhe duhe historiat fillon të pikrisht në 25-ën. Pikrisht, unë besoj shumë fort, besoj që, dhe më thonë, sulmi kundër tyne, me të gjitha barbaritë që ushtruan ato, lidhet me këtë pjesën e dytë, pra jo si është si klerik dhe si njerëz besimit, pa dyshim po për këte, por shumë më tepër se për këte, për faktin
që ato që janë njerëz shumë superior në krahasim me klasën e re sunuese që po instalonte këtu. Dhe këtë diskordancë, këtë kontrast ishte i papranueshëm. Këtë e kuptonte mirë, jo vetëm diktatori Hoxha, po edhe gjithë pasuesit e tij ose si më thënë, e gjithë ajo ai establishmenti që po ndërtonte e kuptonte mirë sepse nuk mund ta instalonte thjeshtësisht e kollaj pa eliminuar radhë parë këto. Këtë kontingjent njerëz që cilin kishin, të cilët kishin këtë kontribut, por në ndërkohë kishin këtë kontribut i cili kishte dhënë vend në shpirtin e qytetarisë shqiptare. Edhe unë besoj se këtu është ajo pjesa, si më thënë, themelore e cila bani që këto të ishin viktimat, martirët e partë të... Në fakt, po përdojtë, po e zjerë disi jashtë kontekstit një prej titujve të opinioneve tuaja, të botuar një të përdiqme, ku thoni martirë edhe të përdorë. Në fakt, ajo që farë duat të përdori këtë term është duket sikur kësajrë që kanë nevoj për ta, kam përshtypjen, kam parasysh ardhin papës në Shqipëri, umbush Tirana dhe kryqyteti, ma di prej rinasit me portretet e martirëve, pra kur duhen, i përdorim. Por, kur është puna për t'i vlerësuar, duket sikur... Ju me, dhe më thënë, po me fut një hulli shumë interesante, sepse edhe unë kështu mendoj si ju që kur vjen puna për gjanet e koperturës si përfaqshme, që në fund është thjesht përdurimi për interesa propagandet, publicitare, atëherë ftohen e sillen në kujtesë ose, si më thënë, drejtohet pra vëmendja e politikës, e shtetit, e tjere. Mirë po, në fakt, në thelb, gjithmonë prapë ka një lojt distancët. Vetë fakti që edhe pastaj harrohen, pra ju kujtu të momentin të manë të vizitës papës që u ba gjithaj nërim për to e tjere, sepse sigurisht nërimi i meritushëm, aji si duket që ajo fasade që duheshe për momentin, sepse ekipi qeverisës do të fiton të pikë të veta në opinionin nërkomtarë dhe kaqë vetëm. Po, ene sot shumë zotime të atëhershme, shumë gjana që do të revokonin mirë figurën e se cilit për e këtune, kontributin e se cilit për e këtune, në fundit shumë pak është ba. Në thëna e qarë ka ba, po thona, për këto 38 martirët, është atë i kishës universale në Romë, po ajo që i lidhët pra me sakrilegjën, sakrificën e këtune deri në sublimimin matë naltë, me jetën e vetë për qeshtin e besimit, por ama për kontributin që këto njerës dhanë në qeshtin tonë komtare, që dhanë për Shqiprin, për komin Shqiptarë, që i takon Shqipëris, me thënë drejten e në pak është ba për aty e mrapë dhe unë absolutisht ndajtë njajtën arsytim me këte që ju më thoni se sa herë që vjen në nevoj përdurimi, i kanë të gatshëm për mi përdorë. Po, për t'i vlerësuar dhe për t'i dhe në vendin që i takon? Absolutisht jo, dhe kjo në një farë... Janë shumë deficitarë. Shumë, absolutisht, dhe kjo në një farë mënyrët i fajson dyfish ato që janë në kryet punën në këtë vend. Po, Zoti Kulli, sa në fakt, si pytje kjo që do të parashtoj, nuk ju drejtojt ju personalisht, sepse ju bëni përjashtim, po them duke qenë se jo vetëm që jeni ndër botuesit e parë të veprave të fishtës, por edhe mjaft punimeve lapidare në kulturën gjege, ma dje mënyrë simbolike ishë ndërtesën e sigurimit, e keni këthyër në ndërtesën, pra që mban emrin e fishtës tani. Por, duhet veprojnë disin ndryshe, po them faktorët edhe aktorët të cilët kanë për detyrë të merren me kulturën në arealin e Veriut. Pa, diskutim. Pra, sepse duket sikur, pa këtë një nështë a kjo është përshtypja ime, por duket sikur jemi knaqër me këtë, ndihemi si viktima dhe ndihemi të knaqër të luajmë atë rolin e viktimës. Kjo është përshtypja ime, dhe njëherë. Thash duke ju përjashtuar ju, sepse ju keni bërë një punë të jashtëzakonshme. Jo, se cili ka përbërgj me majtë ato që ka lidhen me te dhe unë sigurisht nuk është se kam ba aqë sa do të kisha dëshëruun me ba, ose sa një për detyrim si qytetari këti vendit i këti arealit që thoni ju me ba për
evokimin e trashëgimisë mrekullueshme që na sjellin këto njerëz. Por absolutisht ajo që thoni ju, ndoshta është krejt e para, sepse pajtimi me këtë statu quo i organizmave tona vendore, i njerëzve përgjegjës të zgjedhur prej nesh gjëne me i trajtu këto çështje, këto punë, sigurisht që ato janë fajtorë jo të vegjël në këtë punë, nuk di me gjetë në epitet tjetër, domethënë, sepse mas pakut është kjo që ju e përmend si term, kanë detyrimin e të zgjedhurit që minimumi të çojnë zanin më shumë. Gjë që nuk e kanë bërë për njerëz vërtetës. Po them, unë te ky por i kthehemi prapë te ai momenti i parapagditës i përkujtimit të fishtës, vërtet që unë e shmova në mënyrë të posaçme atë angazhimin e rastit kryetarit të bashkisë, po them të rastit sepse ai u involvu vërtet në këto. Po në fund fundit absolutisht është pjesa minimale detyrës që bën një zgjedhur në krye të një njësie vendore ose një kështu, sepse në fund fundit ne nuk do të presim që, po themi, nuk do të presim që pritse të flasë të shti kryetari bashkisë i Gjinokastrës për gjesh fishtën për pare se të flasin të zgjedhurit tonë, në Shkodrën, Lezhën, Mirditën, Pukë, etj. Në sensin të shti, se nuk po dona me indasi, që për je i grushtas, po në kuptimin që jemi të detyruarit e parë ne që jetojmë këtu, sepse unë besoj se njësi tonë janë kështu dhe nuk justifikohet vetëm duke u ankuar njëri me tjetrin, duke u ankuar në pjasë kur bëhet bisedë ose në kafe ose në rrjetet sociale vetëm. Sigurisht edhe kjo ka pjesën e vetë, mirë, shumë mirë bëhet. Por në fund fundit janë disa organizma që unë më shtes plotësisht këtë të idenë që ju i injektuat për bisedën tonë, që po të kishte ndodhur që organizmat tona drejtuese, rajonale, lokale, ta kishin ngrit më shumë zanin, minimalisht kishin bërë këtë, unë jam i bindur që ndoshta edhe projektet mandej prej Ministrisë Kulturës ose Ministrisë Arsimit e tjera etj. Do të ishin të tjera. Unë më që po, ashtu do të më lejosh besoj, po tjetër. Në njënin prej aty në shkrimeve të mia, e kam theksu sepse kështu më ka ardhur, një ministër arsimit në vitin 43, Ernest Kuliqi, banë për Kosovën atë që nuk e bajnë një plejad ministrash këtu. Ose diferencat tila, diskordancat tila që për librin Shqipëri jepen, po së tamë prej ministrive të linjës që posedojnë këtë punë të kulturës dhe të arsimit, ka një investim që është Ministria Kulturës për këtë jemi sigurët në vitin që shkoj, në që përshkojnë 2019, nuk pësoj se ka hargju aqë shpenzu, aqë fonde për libin sa ka shpenzu vetëm Komune e Gjakovës. 100.000 euro kishte bugjetin djetor me pasunu bibliotekat publike, me fonde publike, një komun e shtetit të Kosovës. Ministria Kulturës, që e shumë ta banë në i qokë edhe me ato 5 lek që ndanë me vete, është një shifrë shumë ma pak, nuk e kam këtë shifrë që me thanë, që je për librin, për dijen, për kulturën e tjere tjere. Dhe kjo shkonë në formë qokë, është mirë, po e gjitha kjo nuk mund të nodhin kështu, ka shletësisht në qofë se do të kishtë një reagim tjetër prej organizmeve tona vendore. Në fund fundit, këto organizme të ishin në nivelin e kësaj revoltet, po se mund që vjen prej opinionit publik. Ashtu, si që është opinioni që vjen prej rrjetet e sociale. Mjafton të ishin në akordancë me këtë loj tonusit, po thonë, me siguri që gjanët nuk do të ishin kaq kështu rrëshantit, po do të ishin një nivel tjetë, do të shkoshin shumë ma përpara. Po, Zoti Kulli, do të dojat që të ndalesha, sidomos tek libri juaj, kohë e përlyeme, dhe që është një prej librave që të thoja, sidomos gjatë muajve të fundit, ka pasur mjaft diskutime pozitive, por që mom ka tërhequr vëmendjen, sidomos pjesa që lidhet me opinionet të imnaj, shohu dhe kohë e qmenon.
Unë të falënderoj që ju falënderoj sinqerisht që e keni bërë objekt të bisedës tonë. Patjetër, është sigurisht ky libër është përmbledhja e disa opinioneve dhe eseve që unë përgjatë disa viteve i kam publikuar. Krejtësisht i nisën pas një lloj obligimit, siç ju e dini, unë merrem me punë votuese. Unë e di krejt mirë, pra puna juaj e parsore është votimi, por pavarësisht kësaj, duke qenë se jemi në një frym deri diku lokalistë dhe po bëjmë një lloj avokature për kryesisht kulturën edhe botimet e veriut, do të thoja që me të vërtetë është të vjen keq edhe në këtë pikë opinionist, duke ju përfshirë ju, por zotin Jack Markaj, zotin Mark Marko, qoftë zotin Zoga, kështu që me të vërtetë arrin të japin shkrime mjaft të mira, për cilën mesazh edhe ide të qarta që në fushën e gazetarisë mund të quhen pikërisht opinion bërës, zënë një vend dhe një hapësirë deri diku periferike, krahasuar me mjaft të tjerë të cilët thjesht provokojnë apo merren me servilizma që krijojnë më tepër debatet brenda politikës. Dhe edhe në këtë pikë, si thënë, besoj që duhet të diskutuar dhe duhet të dhënë hapësirë edhe opinionistëve pikërisht arealit tonë. Unë besoj se është detyra secilit prej nesh, detyrë qytetare, po them, edhe kur nuk je i angazhuar në rrogë në këtë punë, po si detyrë qytetare, unë besoj se është secilit prej nesh që ta shprehë mendimin e vet publik, sa ma haptë dhe sa ma real, që të prej këta mama ti ku që donë gjaja, themi. Shkodra, sot e kësaj ditët, të rëshëgonë edhe kësë është, se po e them unë sot historia vetë, të rëshëgonë vlerët tile që janë thesare, që ofë në fushën albanologjisë, tu bibliotekat e qytetit Shkodrës, që ofë biblioteka publike, që ofë biblioteka e universitetit, e biblioteka tjera, kanë thesare të tila që, sigurisht, një gjatë shmushme, për shemë, unë kam konstatu atë punën që është banë në digitalizimin e fondit bibliotekës, po me gjithë thash, pak kjo në krasim me vlerën e pak shmushme, thesare të pak shmushme që ka qyteti, unë përmena fushën e libri që besoj se e një pak më mirë, por në fushat tjera të kulturës, ka vlera asetet tila që në fund-fundit kanë dhanë tonin e qytetarisë shqiptare për periudha shumë gjata. Dhe fakti që shumë prej këtyre nuk marrin za atje në qendrën e debateve të... Pra, në qendrë të Shqipërisë, qendrë administrative, të themi, unë besoj se edhe ne kemi obligimin tonë, borgjin tonë, detyrimin tonë, se cilin atë nërën e vetë, se cilin atë kursin e vetë ku ashtë, besoj se duhet të bëjmë shumë më tepër se sa kaq. Unë jam i lumtur që në atë punën time, 3-4 gjana që edhe mund t'i përmendni këtu, që janë thesare të gjinuna këtu. Një fjalor i shoqënisë bashkimi, për shembull, për cilin kam folur, ne kemi ributuar atje në format anastatik, kështu pra siç ka qenë ributuar në 1908-ën. Në fakt, mënyra se si mund t'i vlej sa më mirë studiuesve. Eksakt, që tjetë pra vepra të tilla që rrinë flejnë atje, në Kosovë ishte butun në 78-ën, tek ne i vitë rrëdhë më butun 2018-ën, dhe më thanë. Ose tjere, sa vlerë urbanologjike ka thesare të vërteta këtu. Sigurisht që është detyrimi jo në rrëdhë parë edhe me i anonqu. Dhe kështu, në që se cili prej nesh që si përmerë, me ba një opinion qoftë dhe modest një opinion publik, sigurisht që sa ma shumë të zmadhohet kjo rjetë i opinion bërzve nga kjo arealion, atje në qendër, unë besoj se do të lëmë pastaj, ne do të marim vendin që meritojmë si trashëgimi kulturore, po themu nëse trashëgimi civile e Shqipërisë, dhe sigurisht që disa tjerë pastaj që marim përsi për të flasin për gjithë shka Shqipërisë, nuk do të kenë pastaj spacio, sepse gjanët fillojnë e ekulibronë. Në që thëtë, po, ajo që farë më falin që ndërpresë, duke qënë se jenë edhe në minutët e fundit të emisionit. Pikrisht, ajo që thashë që farë më ka tërheqër vëmendin, pra, përveç pjesës tjetër, të cilën një lojë mënyre edhe doli gjatë emisionit, por
pikrisht një lloj analize që i bëni kohës në cilën jetojmë. Sidomos marrëdhënia me të kaluarën, pra me kujtesën historike që ju e përmendni herë pas here. Duket se si shoqëri ne qedojmë shumë. Në dhëmë ndajt njajtën men edhe pranaj, nështë ta njëhem vetë vetjut, jo se e kërkoj i orientuar pikrisht të kjo fush. Ne, dhe më thënë, kjo vend, kjo aral, këtu ku jemi, ne, kjo Shkodër ka trashëgimi të tilë kulturore që vërtet, sot e kësaj ditet, ajo trashëgimi e që në vjetëve përpara do t'i vlenë të qytetrimi shqiptarë, sot ne kemi shumë nevojë për te, si edukat civile në gjithë Shqiprinë. Unë po përmani, besoj që po i bi shkurë sepse me qemi minutë dhe fundit, më ka impresionu në mënyrë të veçantë kur kam lexu kujtimet e piktorit shumë, Simon Rota. Unë dishe shumë pak, do në piktorit që dishe që ishte i laurum, nuk i dishe që ishte i pari piktorit i laurum në konservatorin Brenna në Milano, etjere, etjere. Vetë i treti, i katërti vla që laurohë është një ashtë, etjere, etjere, po shënimet që a i lenë vdes në 64, në kujtojnë, nuk dhja jam i sak me date, po dikun këtu, dhe lenë kujtimet tijet që filloj nga vitin 1900, në kohën e Zerzeles, tërmetit, 1905-ës, dhe vinë dhejë i kurashtu, kujtimet që janë të shkryme në mënyrë të qëtlirëshme, sepse e thot, po shkryjt për veti. Manej në atë formatin e botimit e tjerë redaksia, ne e arsytum që të kishte këtë titull për shkryjt për veti dhe për Shkodrën, ato kujtimet, të shkryme në atë mënyrë të qiltër, sinqert, si përjetime personale, po amë nuk kur se mund të botohen, po i laj si kujtime për brezet e familjarëve të mi, ato janë një pasyr e përkryme e funksionimi tjetë civile në Shkodër, në atë periull, në periull gadi 20-50 vjeqare, dhe mjefton, po thona, një libri tjil, dhe sa të tjil ka në për e sa trashëgimi tjetër ka në fushët nërëshme të kulturës, këtu në këtë dhe në Shkodër, do të ishin, dhe më thënë, po të amplifikohen, si është në vlerët që janë reale, do të shërbeshin shumë atë për kulturës dhe qytetrimit shqiptarës, dhe unë kam bindet pa tunës me këte. Dhe pra ne, nështë ta nga cmohëm edhe shumë atë për të kjo temë, nuk është se e kërkoj, po në vjenë dhe tjo shumë sepse e kam bindje. Ne bajmë shumë pak dhe po bajmë shumë pak për mjallan Shqipërisë krejtë, këtë qëfar të rashërgojmë këtu. Shë që jemi detyruar të vazhdojmë, po për fundoj emision me një frasë të uajnë, kujtesa jonë kolektive pushën paqe. Pra një lojë mire, jemi detyruar të keqardhje madhe. Shpresojmë që në të arnëm të zjohet. Zoti Kulli, ishte knajsi që ju kisha në studio. Knajsi ishte një, falemderit. Të nderuar shikues, kishte emisioni për sonte. Ju kujtoj që kjo emision ritransmetohet nesër në orën 13, po ashtu edhe gjeni në faqen tonë të internetit. Bashkë natën e mirë. Shumë falemderit.